Twilight, a cili zeqëm sa që shkruajnë libra fëmijësh për ta, si libri për qenjën e mirë Carlin, apo Rottweileri, një rrac shumë e rrezikshme që është ndaluar në disa qytete. Prit, ata janë qenë të njëjtë? E qenë e Rottweiler njëhet si ndër rracat më të vjetra në botë. Po ashtu është mjaft të popularizuar dhe çmuar tek njerëzit. Që nga fillimi, kur vendosim ta kemi këtë rrac, duhet të kemi kujdes që me të punohet shumë dhe të socializojmë me kafshë tjera. Si është e mundur që ky qen mund të jetë aq i patrembur e njëkohësisht aq i dashur? E si fillim, ky qen është i mençur dhe kjo e bën lehtë të trajnueshëm. Por kujdes. Për të gjithë ata që vendosin ta kenë këtë qen, duhet ta dinë se që nga fillimi duhet të përkushtohet maksimum për edukimin dhe socializimin e kësaj race. Është një qen i cili ka një vetbesim të rritur ndaj vetvetes dhe për këtë arsye thashë që duhet për fillimi të edukohet. Por me një edukim, me një trajnim të mirëfillt, të gjithat këto do të menjanohen apo do të krijohet një afërsi shumë e mirë me pronarin dhe me rrethin ku jeton. Nëse kushtoni rëndësi këtyre gjërave, atëherë do të jeni qenë fantastik. Një gjë tjetër që i bën këta qenë të veçantë është prejardhja e tyre. Ata janë krijuar për të punuar për ju. Të ju mbrojnë dhe t'ua bëjnë qefin. Si qenë punëtor në Romën Antike, janë krijuar për të qenë qenë mbrojtës. Duke parë që u treguan shumë të mirë, ata u bën shumë të famshëm në atë kohë si qenë punëtor. Ndihmuan njerëzit për shumë gjëra në kohët e lashta. Edhe sot kjo racë preferohen shumë në botë. Janë mjaft të mençur, por kujdes kur takoheni me një Rottweiler, merreni me qetësi. Kujtoni, ata janë përgjegjës për 60% të rasteve të vdekjes së qenve 20 vitet e fundit. Nëse nuk i përkushtohemi për fillimit me edukim edhe me socializim, pasojë do të jenë evidente kur dihet mirëfilli se është një qen i cili ka karakter të punës edhe ka instinkt për mbrojtje territorit e vet. Edhe do të shfaqen forma të ndryshme të agresivitetit në rrethin ku jeton. Dilema e shumë kujt mbetet a është ai mirë me familjen. Pra duhet të cekim se nëse për fillimit edukohet dhe socializohet, atëherë shumë lehtë do të përshtatet me fëmijë, me njerëz të tjerë edhe po ashtu me kafshë të tjera të cilat i ka në shoqërim. Në vendin ton, ata kanë gjetur mjaft dashuri. Racën Rottweiler, ku pas pjanë edhe ma heret mi marë, po, do më thoni, ka arë data, më zgabosha, 19 mars, ka qeni viti 2011, tezi ka pas atëherë 2 muje gjysë, edhe, më sa e majnë menë, ka pas edhe emnin, do më thoni, se në letra është emnin e ka Cezar. Për ato edhe nuk e kumë ndryshu emnin, ka vazhdo me emnin se qështë e kumë pas marë atëherë, më thonë para një viti e 7 mujtë, 8 mujtë ashtu, sa po bohën tash. Nohën e kom përgjellë ashtu të kontaktu me njerës që mbojnë qenë, edhe një unë i prej shokëve dhe pse jo me majtë të fajlera, dhe me bo pak ndryshem. Këto e kom marë që 6 mujtë për bjenë qëta është sakt, e kom marë kër i ka pas një mujtë veç, o ku më bagin anosh, njerës ma bëjshin ma, se e rëzik shme ma, kështu ma ashtu, po dojnë krejt e kondër, da. Unë në kam që 7 muaj stash, ku më vendos me zhjetë si tratë, që është ratës ma besnike mu ka do pak, dhe ratës e moshkive. Benin e kam që 18 muaj, do me thonë një vjetë e gjysë,
i ka që jena bashk, realisht, a racën e ka përzidh motra, edhe pëse unë në fillim nuk jëmë koni pajtimit me morë këta, po masa nej do me thonë ka hiqa shumë qef që do me thonë tash nëse më vjen e rosti prap me morë edhe një qenë tjetër do me thonë pa tjetër që ku me zidh një Rottweiler. Astriti dhe Cezari gjatë kësaj periudhe kanë gjetur veten mjaft mirë. A si ashtu? Super. Rottweilera që në njën si qejt që raca qenve që është shumë i mirë, sidomos edhe për familje. Dhe më thonë nuk është vetëm aspektin në anën personale që lidhet shumë me pronarin e ti, po edhe me familjen dhe më thonë me antarë tjerë me cilët kë i bjen me jetu. Edhe janë shumë edhe të shoqënueshëm, edhe për fëmijë janë shumë të mirë. Normal, për fëmijët e me asaj shtëpie ku edhe këti bjen shumicën e kohës mi kalu me ta. Varësisht si ju e dëshironi, ai mund të jetë. Realisht, qenin prej fillimit e kum bu ma social, e kum su me njerës, e kum marrë me vetën për kafiqa, në për vende ku ju më dalë, edhe për arsye që mos me pas, mos mu izolu thjesht prej qenit. Për kundër madhësisë së ti, Cezari jeton në shtëpi dhe është mësuar mirë me këtë ambient. Kur ka qenë i vogël, kujtohet e kum pas hek shumë. Për arsye se 8 orë sa jam në punë, këti ka ra atëherë me qenë vetëm. Edhe në fillim kum hek tepër, sidomos sa i përket anës e nevojave. Mandena ka fshu gjithçka, dollapat, kauçat, tavolinat, fotelet, çka ti ka ra, ajo mosha kur edhe ngacmojnë dhëmt edhe. Po, mandena me kalimin e kohës që e një mësën vetë, krejtë. Duke e ditur që kjo racë njën si që e një inteligent, shumica e pronarve i trajnojnë vetë. Rottweilerat janë si racë që shumë letë i pranojnë komandat, shumë letë është mimësu. Êshtë njëna pi racave qejve që trajnohen shumë letë. Ndoshta mas letë i pikrejt qejve tjerë, këmë një që edhe më thonë pastori gjerman është, ndoshta shtyhen bashkë barabart ashtu saj përket trajnimeve. Po Rottweilerat janë njën si qenë që shumë letë i mësojnë komandat, te për letë. Me një keks, ullu, që, bravo, mas, zban, dhe kështu më rrëtë. Cezari me njerëzit i ka punë të mirë, por nuk vlenë e njëta edhe për qenë tjerë. Me njerëz pa njofë shumë shumë ignorantë. Du më thonë është nuk e vënon veshin heqë. Është kështë të këshyrë punën e vetë. Me qenë tjerë, shumë keqë. Shumë keqë, sidomos me Golden Retriever, Labradora, ose me shumice me racave tjera, që janë të madhësis, so kë, ma të mdhej ose pak ma të vegjel, a reagonë shumë keqë. Ajo është i lidhur shumë me gjithë familjen. Realisht, kur shkojnë a i kanë pushim, për shambull, nëse si jam këtu, se nuk jam për shambull 4 ditë ose diqka mërzit e teper, mund të regojnë mandena kur këtejna mi marë që e shua dhe këto pej reagimeve, pej gëzimit, pej euforis madhe që e ka kur të mshen, gëzohet teper, edhe reagon ashto, më thonë, këtë e se vetëm që
që s'kon pi gëzimit. E përballojnë shumë keq mungesën e pronarit, janë tepër të lidhur me pronar, tepër. Më thonë si ofron një herë dashni, vetë herë ta kthen. E themeluar që nga vitin 1999, Klinika Veterinare Spana, aty ku mund t'i gjeni të gjitha në një vend, ofrohen shërbime kirurgjikale e hospitalizim mjedisor. Gjithashtu për herë të parë në Kosovë, në këtë klinik ofrohen shërbime laboratorike, hematologjia dhe biokimia e gjakut, që lehtëson dhe shpejton diagnostifikimin e sakt të shumë sëmundjeve. Doktor i medicinës veterinare Korab Gunga. Një tjetër qeni kësaj race është Noa. Ajo dhe pronari i saj çdo mëngjes e kalojnë në gërmi. Rottweilerin përgjithësi, jo dembel, po unë e qes, unë e vllau, në kotë, i ndrojmë, diku 3 herë në ditë, edhe pse pi veterinarëve kam ashtu qrilla, çdo herë kur e qet 20 minuta, po unë në krytë qiptarit ashtu 2-3 orë, 4 orë për njerë. Më në gjaz, drejk, del baba me ta dhe natën del vlo. Noa i ka vetëm 7 muaj, është në proces të mësimit, prandaj shpesh herë repron me kukë të vetë. Ashtë pak fështirë trajnimi, po jo që shëboj njështë. Ashtë shumë e meqme, ama duhet begi me pas nerva me ta. Edhe vetë faktë, adin, deri sa ti dorzohësh, prej trajnimi dje që te ki u blohen, jo kjo. Për me që diko, jo, so fakti që s'po kom qef, po kom qef me vetë. Adin se është edhe qeni pare, po kom qef me kriju pak përvoj me qenë. Ajo është shumë e dashur me fëmijët. Në të ecë në rrugë, po vjen një gruja me beba, që apo di, edhe kjo ashtu, tash ku që tash vëshkure sulman, edhe miki për dores, që ata më këmë thonë, mo, zdu me të lëru, kur për shkam bebës ashtu për lepin, ku që dita tash, se prita që ta, e që ajo dy përvoja, ashtu që më kanë bo begi më lidhë me ta. Fisniku tash është shumë i lidhur me Noan. Ndoshta vitin e ardhshëm po shkojmë studime në Austri. Po marrim vetëm marrë këta me veti, pse jo? Nëse mbohet pasoshi, se lëpsh ashtu veçanë për zyre sande, a moj më marrës, fota, ka probleme se pasoshi qenve nuk pranohet ndër shtete. E shpresoj, nëse më lojnë ata në shtetë tjetër, pse jo me marrë. Edhe pse njihen si qenë temperament, Uno e tregon të kundërtën. Ai ka durim dhe i pranon të gjitha komandat e Ronit. Për trajnim prej se e ku marrë, ja ku njësë më kujdesim për ta, pra që prej që i ka pas një mujë, është
ndurë të mija dhe non stop, unë e kujdesna për të, mënuna me dresiroz. Këtu komandat pak unë këshyre dhe një YouTube unë këshyre. Sene për qaj, njerë që i dresirotin, i kumë këshyre paka shumë që shpi bojnë ata dhe tani i kumë praktiku vetë. Are shit! Unë është shumë i doshtë me antarë familje se mojnë shpe që 7 mujë s'ka ndodhë kërë gjithë diçka me posë në aksidentë se diçka lujnë krejtën, është shumë i qetë dhe qashtu e kumë mojtë për me ka një qetë që atë mënyre. Kontaktet me njerëz i ko shumë mira, në stop veç vetë nuk e qesë, qesë me naj shok, e qesë në vene publike, nuk i lidhë kërështë se diçka që më nikë i egër, e lo gjithë të lirë dhe s'ka posë problem kërë gjithë kërë. 6 muaj bashk kam bërë që Unos mos i pëlqej të rri larg pronarit. Pri momenteve të qenit më të mira që i kumë posë është kërë kom qenë në pushime të ashverës edhe jo më këthy ma 10 dite qenive që u drëdhke ashtë zdi ka asë qa me bu, asë më veke, asë kur gjejt, vishë u drëdhke këqyrke në nështëp, u dëke që s'po më nje ashtë ishë mërzit shumë e pi punve tjera që i bën gotë që do ditër si të mërzit ose diçka në shpe e merë qaforën, rypin që e lidhe dhe e monë në gojë kështë që të më jashtë që të e senet më të mira. Ndërsa Beni në pamjet parë mund t'ju duket agresiv. Por në realitet është shumë i dashur dhe i butë. Po si qenë është shumë i mirë në borat edhe që është njeri do me thonë në rritë dhe soj kushtën do me thonë afërsi dashni qenit. Për ndryshe kjo njifët si qenë do me thonë që është me temperament pjegër, po nëse i ofrën do me thonë dashni edhe ki për kujdesje ndaj tina do me thonë kjo kam e qenë shumë i mirë edhe. Po me antarët e familjes është shumë i doshën, me përjashtim fillim pak nona, për shkak se ajo kumë pak kundër, pëse për morëm një qenë dhe për mojë mërena, po tash edhe ajo e dënë edhe kë ka bu që mësë për me fitu dashnin e sojna. Aj i shoqëran kudo. Vitin e kalum ka qenë pak i vogël, motra e ka morë me vetin dhërmi, që vetë nuk kom, asë vetë nuk jem konë në pushime verore, po jem konë në bogë në rrugove, ku marë 2-3 herë që jem konë 2-3 herë e kom pasë me vetë. Nuk i pëlqen as pak të qëndroj vetë. Prej kohës kur kena fillu gjatë ditës me majtë pak jashtë, shkaku që shpia na i ofrën që të mundësia, po kuptën, kë është një shumë kesh, ka njësë me lehtë të nditën, pa pushim të iso është mësu, është ambientu pa. Beni përveç antarëve të familjes nuk e ka as pak problem të njoftohet me njerës të rinjë. Për kundër aze, kjo ju shka njerëzve me lujtë, një alpidore, nëse avden mu njoftu, se pej fillimit e kena socializu me njerëz edhe me që janë tjerë, me kofë shtjera, edhe është krymë që ashtu si qenë, do me thonë është shumë i butë, nuk ka ndodhë kur asë me sulmu dikon, asë me mile, asë i shkatit. Një veçanti e racës Rottweiler është nofula, që ndryshe quhet nofula e hekurt, është më e fortë se ajo e pitbullit apo pastori gjerman.
Kjo bën që ata të kenë kafshim të jetë të fort. Një tjetër gjë e veçantë e tyre është koka e madhe. Ndërsa nëse flasin për sëmundje që prekin këtë racë, ata kanë mjaft probleme. Fatkesish, për shkak të seleksionimit të tyre ndër vite, kemi edhe sëmundje të cilat përcjellen e gjenerata. Kjo sëmundje është problemi me displazion apo me subluksacion të kukave edhe problemet kardiovaskulare. Një gjë tjetër që duhet ta keni kujdes është në bipesha. Është një racë e cila shumë letë krijon bipesh. Pa tjetër që duhet të kemi kujdes në lidhe me të ushqyrit dhe me aktivitetet e ti fizike. Do të thot është qenë i cili lyp aktivitet fizik, do të thot lirim të energjisë. Ata mund të përshtaten të jetojnë në të gjitha ambientet. Do të thot edhe në ambiente të vogla, do të thot edhe në banesa. Por duhet të kemi parasysh se kja rasë është mjaft energjike, ka një fizikus të zhvilluar mirë edhe kërkon aktivitete fizike më të shpeshta. Do të thotë, duhet ja mundsojmë shëtitjet barem një herë deri në dy herë në ditë. Mos u mashtroni nga çimja e tij e shkurtër. Ata kanë gëzof të dy feshtë dhe lëshojnë mjaft çime. Çdo ditë në ditë, më thonë e krejim edhe lëshën. Kime po këta ka një periud caktume, kur qojnë shumë ashtu, dhe po do të minaj të gati. Do të minaj të gati. E kri gati qdo dit, kime lëshën qdo 6 muj, pra mu më kanë duhet vishë njerë me lëshu kime, dhe i tash, se që tash i kosht 7 muj, tash pras me lëshu dhe i rën tjetër. Qdo 6 muj, pra në të rënqeni kime, në lëshën kime. Dijet se kjo qenë lëshën kime, por kjo let mund të menjanohet nëse e krejim mbarem gjdo dit, sidomos në pjesën e shpinës. Do të thotë duhet të jenë krejjet e rregullta. Raca Rottweiler jetojnë deri në 12 vite. Natyrisht çdo qen është ndryshe nga tjetri, por në përgjithësi karakteristikat e kësaj race janë këto. Mund të jetojnë kudo, kanë probleme me eshtrat, duhet t'i krejni çdo dit, me do e mos duhet t'i trajnoni herët. Janë qen të mirë për familje, por duhet të keni kujdes, i socializoni sa më herët. Nëse dëshironi të merrni një qen të kësaj race, zgjedhëni me kujdes, Rottweilerët dëshirojnë të jenë të parët në jetën tuaj. Për këtë javë, si këshill, kemi përgjellur të flasim për përgatitjen e kushteve të jetesës, sidomos për qenë të cilët jetojnë jashtë shtëpive. Besoj se gjithë pronarë të dinë se po ashtu edhe qeni i duhen disa kushte minimale për jetesë. Me orën e dimnit, me rëmjen e temperaturave, qeni duhet të ketë një vend, një ambient të ngrohtë, të izoluar mirë, do të thot një vend ku temperaturat nuk ndikojnë aq të ata. Nuk do të thot se qeni nuk nërtë, qeni po ashtu e ndjen ftoftin. Dhe për këtë arsye këshilloj pronarët që të përgatiten, t'ju krijojnë kushtet sa më të mira, t'ju bëjnë shtëpizat sa më adekuate, të jenë të izoluara mirë, po ashtu gjatësorit të kontrollojnë uji a është i ngrirë apo nuk është i ngrirë. Po ashtu duhet të kenë kujdes në të ushqyer. Në sezonin e dimrit apo në kohën kur temperaturat janë të ulta, nevoja për energji të qend është më e madhe. Do të thotë duhet të jetë një ushqim i balansuar mirë me proteina dhe me yndyrna. Do të thotë një përgatitje e mirëfillt për qendët e tyre që i kanë, sepse ata vuajnë në temperatura të ulta. Kjo ishte gjithçka nga Pet Show për këtë javë. Shihemi javën e ardhshme me një racë tjetër.